për ta nisur me njëherë me zhvillimet politike ato të pritshme të pasdites së sotme. Ne do të shkojmë me njëherë live në sedinë e Partisë Demokratike, atje ku Zoti Basha pritet të mbledhë nga momenti në moment edhe Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, pritet që të ketë debate dhe diskutime dhe në lidhje me vendimet e kryesisë në këtë fillimjavë pas përjashtimit të disa deputetëve dhe pezullimit të disa të tjerëve. Kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegen Arestina Skënderi. Arestina, pritet zhvillime nga Selia Blu në këto momente, pritet të nisë apo jo mbledhja e Këshillit Kombëtar? Çfarë vendimesh, çfarë pritet të diskutohet dhe çfarë vendimesh pritet të merren? Të përshëndes Denisa, ditën e sotme është e vërtetë që do të mblidhet Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike në orën 4:30 të pasdites. Pritet që diskutimet të jenë më së shumti mbi vendimet e kryesisë që të Partisë Demokratike që mori për të përjashtuar përgjithmonë nga partia Sali Berishën dhe mbështetësit e tij, por gjithashtu edhe një pjesë të mirë të deputetëve të Partisë Demokratike, ndërkohë që një pikë tjetër e rëndësishme e diskutimeve do të jetë për miratimin e një rregullorie të brendshme të kuvendit të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike për mënyrën se si ai do të funksionojë. Ndërkohë që pika e fundit pritet që të jetë mbi informimin për planin e organizimit të Partisë Demokratike dhe gjithashtu ndarja e përgjegjësive dhe detyra për të gjithë ata anëtarë që janë pjesë e këtij forumi mjaft të rëndësishëm për Partinë Demokratike. Arsina, ashtu si kurse ju kërkua edhe ngryeta nga kryetarët e disa degve, gjatë takimeve që ka patur edhe me kolegjin e kryetarëve gjatë kësaj jave, Zotit Basha i është kërkuar që të zbres në bazë, të nisë takimet me antarët, me demokratët e thjeshtë, dhe në fakt një gjë të tillë duket se do ta nisë nga dita e nesërme, apo jo me demokratët e fierit. Pra duket se të dyja palët i shohim tashmë të zbritura në bazë, në takime me vetë antarët e PD-së. Po, e vërtet, Denisa, në fakt, Zoti Basha ka pasur një kërkesë nga disa prej kryerëve të degëve të Partisë Demokratike në mbledhjen e fundit që është mbajtur në kolegjin e kryetarëve. I është thënë se duhet që kryetari i Partisë Demokratike pra të zbresë në degë dhe në bazë, si takoj vetë demokratët dhe gjithashtu të shohë situatën nga afër se çfarë po ndodh me strukturat e kësaj partie. Pikërisht Fieri do të jetë qyteti ku Zoti Basha ditën e nesërme do të mbëri dhe do të takojë demokratët në këtë qytet. Kërkesë kjo ka ardhur dhe nga kreu i degës së tyre Agron Kaplana, i cili gjatë mbledhjes i ka artikuluar Zotit Basha në edhe disa pakënaqësi që demokratët sigurisht kanë pasur dhe me këtë përçarje që është bërë Partisë Demokratike mes luftës që ai ka edhe me Zotin Berisha dhe akuzave të herë pasershme që ai ka hedhur edhe në takimet që ka bërë me foltorin e tij. Ky është hapi i parë që Lulzim Basha ka ndërmarrë që pas kësaj mbledhje, kështu që do duhet presim në rast se ai do të ketë takime të tjera, qoftë me qarqe por gjithashtu ashtu edhe me forumet Partisë Demokratike. Ndërkohë, deputetët anëtarë të Këshillit Kombëtar kanë nisur të mbërrin pranë Selis Blu, Arestina? Po, Denisa, në fakt deri tani kanë mbërritur dy deputet, deputeti Adhurata Çupi dhe Flamur Hoxha, të cilët janë të parët në fakt që kanë ardhur ditën e sotme në godinën e demokratëve, ndërkohë që sigurisht anëtarët e Këshillit Kombëtar, ata janë rreth 400, pritet që ditën e sotme një pjesë e mirë e tyre të paktën për të krijuar korumin do të jenë të pranishëm në këtë mbledhje. Gjithçka mbetet për të parë dhe ne do të jemi në lidhje të drejtpërdrejtë për të parë gjithçka çka do të ndodhë ditën e sotme në këtë mbledhje e cila vjen pas vendimeve të vështira dhe të rëndësishme që ka marrë kryesia e PD-së. Pritet që të jetë një mbledhje që do të zgjas apo jo? Pritet që të jetë një mbledhje që do të zgjas, Denisa, pasi të paktën ne kemi mundur që të mësojmë tre prej pikave më të rëndësishme që do të jenë pra të diskutojnë, që do të diskutojnë, pritet të diskutojnë ditën e sotme në Këshillin Kombëtar të Demokratëve, por ndoshta mund të jenë sigurisht edhe situata e krijuar në Partinë Demokratike që pas protestës së 8 janarit, por gjithashtu edhe pas deklaratave që kemi pasur nga Zoti Berisha se askush nuk do t'i ndal pra të gjithë ata që e mbështesin atë që të futen në shtëpinë e tyre, në selinë e demokratëve, kështu duket se si një paralajmërim tjetër, pra se sërish do të rikthehen protestat në Partinë Demokratike, ndërkohë që nga ana e Zotit Basha shohim sërish fortifikime të paktën në dyert që ne i kemi parë gjatë protestës që ishin sigurisht fortifikuara me mjete të forta, vijon pra të bëjnë të njëjtat gjëra në këto dyert, i fortifikojnë, të vendosin hekur në to që protestuesit në rast se do të rikthehen do ta kenë sërish të pamundur për të futur në katin e dytë. Faleminderit Arestina për gjitha zhvillimet nga Selia e Partisë Demokratike. Do të rilidhemi edhe në vijime, do të na informosh mbi gjithçka pritet të ndodhë përgjatë këtyre orëve të mbledhjes së Këshillit Kombëtar.